Po, kështu që 30 nuk i duhen, do pak më shumë, së të që tjetë. Unë jam i thari asaj që diskutimet t'jenë të frishme, t'jenë të hapura, t'jenë pa presion, t'jenë pa tension. Pra t'jenë diskutimet cilat se në fund të ditës qëllimi unë i përbashkët besoj është qytetar në fund ditës. Dhe para se gjetash unë jam një qytetar, pra nuk jam ai që jam përfaqësues i një institucioni. Dhe çdo punë, çdo veprim që bëj, fillimisht përfitoj dhon vet, sikur se përfitojnë të gjithë të tjerë. E një fokusin kryesor e kemi pikërisht tek kjo. Po ja do të marrë vetëm një element për shpjegu këto. Është një proces që ne quajmë si racionalizim i agjencive. Është një numër i madh institucioneve të krijuara ndër vite e të patrajtuara kur më parë. Pra kemi një numër afërsisht diku përmi 58 agjenci ekzekutive dhe të pavarura, ashtu qysh është tipologjia e tyre ndërtuar nga ligji për organizim, dhe ato krijohen qysh me rregulloi atomikun nga viti 2004-2005. Ndër vite ato rrinë të tilla. Problemi do shkon duke ushtrezu. Askush nuk mirret me të, dhe këto agjenci ndër të tjera, përpos që nuk kanë llogaridhënëse, përpos që godasin drejt për së drejti mënyrën e organizimit të shtetit, ndikojnë edhe në humbje të mjeteve financiare paron publike. Ne kemi provu nga viti 2023, pikërisht të miremi me këtë çështje. Fillimisht duke ndërtuar një qasje tjetër sa i përket racionalizimit të agjencive. Kemi përdorur qasje sektoriale ku ne i qasemi një sektori, pra një ministrie, dhe provojmë të përfundojmë çdo gjë sa i përket asaj, në kuptimin e forcimit të rolit mandatet të asaj ministrie, por edhe nëse është nevoja integrimi atyre agjencive dhe të japin llogari pikërisht ministrisë. Qëllimi kryesor, nëse ti krijon agjenci, është rritja e shpejtësisë se thosh të ofrimit shërbime për qytetarin. Po as duke ndi në dorë të tillë qytetarit sepse po i ofron shërbime më shpejt, ne kemi pas vlerësim që nuk e kanë ndini çështjet e tillë. Ne kemi bërë një program të procesi pikërisht do të thëjë janë bërë edhe gabime të atilla që ka pasur agjenci që janë hek prej kuvendit Kosovës, se janë vendosur në kupullën e Ministrisë së Drejtësisë, duke kriju një paradoks në funksionim të institucioneve, sepse në të njëjtën kohë kemi edhe avokaturën shtetërore, në të njëjtën kohë kemi agjencinë për ndihmë juridike falas, dhe në të njëjtën kohë shteti shkon dhe i përfaqëson e i mbron të dy palët në gjykatë. Po t'jap një sarë rreth kësaj. Pra pikërisht Ministeri i Drejtësisë do të jetë një nga ministritë që ne do ta trajtojmë në raundin e ri të agjencive të sektorëve. Kanë përmirësuar gabimin që e kanë bërë. Po besoj që po për një arsye të thjeshtë, sepse sektorët më përpashëm që kemi pas, ka qenë sektori kulturës apo sektori ekonomisë, kemi pas agjenci të cilat kanë një falloj, si thosh, dyshime që duhet të jetë si përpara, apo një falloj refuzimi, por në fund të ditës ne do të respektojmë ligjin, jo praktika që kemi funksionuar. Se mendoj që fillimisht respektojmë ligjin, pastaj praktikat janë pjesë që na ndihmojnë neve. Edhe Ministria e Drejtësisë sikur të rasin fjalë besoj që kur përgatisim analizën për këtë sektor, do të shohim se këto janë të lashët dhe vështirësitë. Ama do ta kemi çfarë një gjë. Një pjesë e madhe agjencive që kanë raportuar në Kuvendin e Kosovës, pra për vite me radhë kanë pas mandat pur ekzekutiv ose të kundërtën e saj. Ne kemi provuar edhe këtë çështje ta adresojmë dhe ta analizojmë gradualisht. Dhe kjo sigurisht që na merr kohë, sepse dëshirojmë të eliminojmë pikërisht këto, të mos bëjmë këto gabime. Dhe mendoj që në programin e parë kur kemi miratuar në shtator, kemi eliminuar këtë çështje gabimeve, që të mos ta përsëritin këto gabime. Kemi analizuar 30 agjenci, por vetëm ta kemi parasysh 30, nga ato kemi bërë 6 agjenci, 3 departamente dhe 4 agjenci kalojnë linjat e raportimit në qeveri. Pra jo thjesht numër, pas në konsiderojmë numër, po konsiderojmë që kjo ndikon edhe në mirë funksionim të administratës, edhe në rrugën e parave publike. Nëse kemi këto si ozat krijuam atje dhe nuk i japin llogari askuj, ekskluzivisht edhe qytetari në anën tjetër nuk është që ka mendi dorën e shtetit në ofrim të shërbime. Po si një histori e suksesi që ne e mendojmë dhe është më së nevojshme të përsëritet është pikërisht aspekti i digitalizimit të procedurave, komunikimit të sistemeve, e që ne vlerësojmë që qytetari ka një favor për kësaj. Shkurtimisht, në kuadër të Agjencisë për Shëshit Informacionit, që është në kuadër të Ministrisë për Digitalizim, ne momentalisht në konkur për flasë kemi mbi 320 shërbime të cilat janë të publikuara dhe funksionojnë në kuadër të platformës së Kosova. 74 të tilla ka qenë vetëm vitin 2025. Tash çfarë ndodh? Meqense jemi këto afër Ferizajt. Nëse një qytetari Komoglavës do të dalë në Ferizaj, ne do të marrë një shërbim. Në të kalumen është dashur të lëvizësh nga Komoglava në Ferizaj. Elementi i parë që asnjëherë s'është llogarit se çfarë përfiton qytetari është koha. Pra ti humb kohën nëse shkojmë marrë një shërbim fizikisht. Pastaj është paraja publike që të shpenzon dhe në fund të ditës gjitha e lodhja dhe humbja e një dite të punës që ti ke mujt me pas. Sot qytetari nuk ka nevojë të lëviz fizikisht në marrjen e një pjesë të madhe të shërbimeve. Koha shkurtohet. Kostoja financiare sigurisht që ulet në drejtim të kësaj. Dhe një pjesë të madhe supozojmë 18 vjeçare që të aplikojnë për test të maturës.
Donë kohën time është dashur të shkoj dhe të lëviz sot e kam mundësinë në bibliotekë jam duke lexu, një ditë kohë bëj aplikimin, e shoh testimin, e shoh mundësisht se ku është vendi im ku duhet të testoj me kështu radhë. Pra po flas për një pjesë sa do mund të ngëlloj e vogël në kuptim të prezantimit është jashtëzakonisht esenciale dhe shumë e rëndësishme për qytetarin. Ata që i kemi propozuar si ministri tash, ajo që kemi thënë si Ekosova 2.0 është pikërisht ndihmës së kësaj. Ne përvojmë të mbërrim mbi 400 shërbime të reja brenda saj, duke përdorur mjetet të digitalizimit dhe duke i dhënë një shtytje të madhe pikërisht në qendër qytetarin duke provuar që ai të marrë shërbimet më të mira në kohë dhe sa më pak kosto. Por kjo është ajo logjika që ne po e përdorim dhe kompletash kjo që diskutuar deri tani nga fillimi, qoftë elementet procedurale ligjore ndikojnë te ky element. Pra ne na duket të thjesht bëjmë një proces, por nëse kemi një rrugë ligjore që duhet ndjekur, një rrugë procedurale, jemi duhet të jemi shumë të kujdesshëm dhe vëmendshëm rreth kësaj. Ndoshta rreth tek publiku kjo nuk mund të nglloj më së miri ose më së interesanti, por ne që punojmë e kuptojmë sa e vështirë është që të arrish ta bësh një shërbim se qytetari pastaj për çështje minutash e përdor dhe në fund i duket ndoshta që nuk është më e rëndësishme, por për ne natyrisht këto rezultate sidomos me Kosovën janë jashtëzakonisht të mirëpritura sepse e lehtësojnë jetën e qytetarëve, por ndoshta edhe çësia në këto shërbime është më e kufizuar sepse një pjesë e qytetarëve nuk është e përdorin internetin dhe që mund me pas lehtësi në ofrim të shërbimeve, ndoshta shteti mundet me mendu pak edhe më shumë për atë kategorinë e pensionistëve që masi të bojnë 65 vjetë, duhet me shku çdo 6 muaj me dëshmu para një zyre administrative që janë gjallë. Ndoshta edhe këtu janë ato shërbimet që ndikojnë drejt për drejt në jetën e qytetarëve që duhet me lehtësu sepse janë duke vuajtur. Dje pëzom, ministri ishte në qytetin e Podujevës, ku bëri një lansim dhe kjo do të jetë për 44 njësi gjithsej 33 komunat të Kosovës, ku ne fillimisht provojmë të bëjmë lansimin e internetit falas për gjithë. Në nëntë që besojmë ne që i ndihmon edhe institucioneve, këtë rast edhe bashkësive lokale nëpër komuna, po edhe qytetarëve që të kenë akses më të madh në internet, të kenë çështje më të mëdha te kjo pjesë dhe sigurisht që mendojmë ne që shumë është e rëndësishme me këtu kategorica të kanë më pak çështje, kuptimin edhe të moshës, kuptimin edhe të vëdijes për përdorim të mjeteve digjitale, të jemi më afër tyre të planifikojmë ekipe mobile të lëvizshmërisë ku ne i japim ndihmën e nevojshme këtyre kategorive. Unë e kuptoj që secili i moshuar ka akses në telefon minimumit të bëjë një bisedë me një familjar mirë, po aksesi në nevojat dhe shërbimet është më i rëndësishëm, është më ndryshe sa thjesht përdorimi i atij mjeti. Kështu që dhe Ministria e Financave tash është Ministria për Punën dhe Familjen, ndër të tjera ka ato ekipet mobile që ndihmon grup moshave që janë më të cënueshme kuptimin edhe të lemit të pensioneve, ku shkoj diskutoj me ta, pra po them duhet bëhet edhe më shumë, mirë po në kuptim të digitalizimit kjo është një prej fokusit tonë që të provojmë edhe këtë kategori ta trajtojmë me më shumë seriozitet. Faleminderit shumë. Zonja Romaj, donatorët luajnë një rol të rëndësishëm jo vetëm në mbështetjen e këtyre proceseve të rëndësishme të reformës, po në një farë forme edhe të angazhimit të shoqërisë civile në këtë çështje. Çfarë roli luan koordinimi i donatorëve në nivel rajonal për me adresu sfidat e përbashkëta dhe me shmang një qasje që mund të jetë fragmentuar? Duhet të fokusohem jashtë pjesës vetëm të koordinimi financiar, për shkak se mbështetja vjen edhe teknike në kuptimin nëse një shtet antar i BE-s është i mirë në një fushë të specifikuar, folëm për digitalizimin shumë. Holanda nuk është shembulli më i mirë i mundshëm, po Estonia për shembull është. Te pjesa e koordinimit mendoj që është mjaft e rëndësishme. Një, për të evitu rastin e duplifikimit, 2, për të marrë përvojat më të mira të cilat ekzistojnë në Bashkimin Evropian, po kryesorja mbi të gjitha, unë mendoj që duhet jenë platformat dhe strukturat shtetërore funksionale për koordinimin e donatorëve. Çka nënkuptoj me këtë pjesë? Nënkuptoj që duhet të ketë një qasje të centralizuar, edhe shumë të qartë institucionale për menaxhimin e ndihmës apo fondeve të cilat vinë vend. Kjo pastaj ndërlidhet me faktorin e dytë këç që është prioritizimi i reformave, sipas agjendës që secili vend e ka, dhe kjo vjen sipas interesave dhe projekteve individuale që hyjnë në listën e prioriteteve. Dhe fundi që besoj është kyçe e cila fatkeqësisht nuk është arma më e fortë që Kosova e ka, është
mekanizmi i rregullt i koordinimit interinstitucional bashkë me partnerët ndërkombëtar. Në mënyrë që me